Përshëndetemi sërish së bashku të nderuar të shikues për të bërë një koment për atë se çfarë ka ndodhur mes natën e djeshme dhe zhvillimet e ditës së sotme në kuadër të politikës, marrëveshja, konsensusi, përshëndetja që na vjen nga faktori ndërkombëtar dhe zhvillimet e pritshme për këtë do të kenë kosto. Pikërisht këto zhvillime dhe kjo marrëveshje arritur mes dy forcave të mëdha politike, Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike. Me mua në studio është bashkuar Ilir Yzeri, tashmë mik i kësaj studie. Përshëndetje, mirëseerdh zot Yzeri. Përshëndetje dhe mirë se u gjeta. Si e patë, si e ndoqët këtë marrëveshje dhe zhvillimet e sotme? Mua më vjen mirë ta them se ditën e shtunë bashkë kemi qenë në këtë studio dhe këtu kemi deklaruar, ose nga kjo studio kemi shpallur që unë isha optimist, sidomos pas mitingut të së shtunës, që u zhvillua në mënyrë paqësore, dhe duke pasur parasysh vizitën që do të bënte i dërguari zvendës ndihmë sekretari i shtetit amerikan, isha i sigurt që palët do ta gjenin në mundësinë që të sheshonin mosmarrveshjet, që të dyja palët do të tërhiqeshin dhe që procesi do të ishte pozitiv. Bindja ime ishte e tillë pasi pash mitingun e ditës së shtunë, sepse te mitingu i ditës së shtunë Partia Demokratike ju e cilësua të mos gaboj si një çelje gati-gati të fushatës atë. Po, fjalim i fushatës dhe e kisha ndarë biletën në shkrimin që botova të nesërme në gazetën tuaj shqiptaria.com. Këtë pata thënë që Lulzim Basha ishte kujdesur, pra kishte hequr dorë nga u hoqdor të gjithë prisin që do të ndodhte dhunë, që do të kishte, që do të bëheshe, si të tuash, rrëmuj në Tiranë, që Partia Demokratike më në fund do të regon të forcën. Revoltë, ndoshta, do t'ju vim para, vetë pa ti deklaruar, Zoti Basha, do t'ju vim para. Kërsa t'ju pam, sepse paralajmërimet ishin shumë serioze nga ana e komunitetit ndërkombëtar, dhe të mos harojmë një tjetër, ishte paralajmëruar që ditën e hënë, pra protesta ndodhi të shtunën, të hënën do të vinte në Tiranë, ndihmë zëvëndës sekretari shtetit, a i që kishte negociuar edhe krizën e rëndë në Macedoni, krizë që edhe ajo zgjithë këto ditë, pra presidenti Ivanove dekretoj më në fund të qeveri, dhe nga Mali Zikua i ndodhej për vizit, a i dha një mesaj që andej që dhunë, do më thënë, ne jemi kunder gjdo loj dhune. Dhe Lulzim Basha bëri gjestin që dim të gjithë doli me dy vajzat në miting, pra Partia Demokratike shfaqi një anë tjetër, si për t'i treguar të gjithve që dhuna apo gjuhë apo forca ishte vetëm retorik. Për sëri, unë ka pasur rastin ta analizoj këtë që po ndodhte, atë që ndodhte në çadrën e Partisë Demokratike dhe kam thënë se luftën shqiptarët janë mësuar ta bëjnë me fjalë dhe në ligjërim. Dhe për fat keq që kjo traditë për të qenë të dhunshëm dhe agresiv në fjalë. Jo, pse radhë ishte për fat të mirë, s'është për fat keq. Po, jo. Në rast e Partisë Demokratike. Absolutisht për fat të mirë dhe në këtë rast unë bashkoj me të gjithë ata që në këtë marrëveshje shikojnë faktin se ata që fituan janë shqiptarë, dhe ajo që fitoi ishte Shqipëria. Siç e patëm thënë bashkë para ditën e shtunë këtu në këtë studio, që ditën e shtunë ne i treguam, pra protesta e Partisë Demokratike i tregoi gjithë partnerve tanë dhe gjithë miqve tanë që Shqipëria ka bërë një hap përpara, që Shqipëria nuk kthehet pas më, që Shqipëria problemet e saj nuk i zgjidh më me revolta, që Shqipëria nuk është larg konfrontimeve shoqërore, por për fat keq ato 3 muaj u përballën me një retorik të ashpër në ligjërim. Këtë nuk duhet ta harojmë. Pra Partia Demokratike dhe Lulzim Basha zgjodhën një formë komunikimi me mbështetësit e tyre për të artikuluar tema që ata i quanin të rëndësishme, për të akuzuar qeverinë me tone të larta dhe pasaj për të bërë thirrje mbështetësve të tyre, për të përdorur gjitha format që ta rrëzonin këtë qeveri dhe unë një kush që ishte, unë nuk e kam pranuar asnjëherë, unë dhe shumë nga kolegët e mi se kam pranuar asnjëherë që kërkonin të largohesh Edi Rama, një qeveri teknike pa Edi Ramën, pasaj të futeshin në zgjedhje. Pam pasaj e cejaket e partnerve ndërkombëtar, paketat pa fund që u afruan dhe refuzimi i Lulzim Bashës dhe i Partisë Demokratike, pam opinionin publik dhe gazetarët të ndarë, disa që e nxisnin Lulzim Bashën që të qëndronte, pra të mos pranonte asnjë lloj kompromisi, të tjerë që e gjykonin atë dhe paragjykonin, të tjerë pasaj që gjykonin. Jo, ke parë analistë që thonin që pas Bashës është Zoti Berisha që është edhe strateg për të bërë presion deri në momentin e fundit. A mund të lexohet edhe kështu, pra përfitimi që mori Zoti Basha? Po, edhe kështu mund të lexohet sepse Zoti Basha e tregoi vetë këtë kur dy ditë më parë më duket dje apo par dje, atë ditë që ishte larguar zëvendës
ndihmës sekretari i shtetit, kur ishte ditën e martë në Mosgaboj, Lulzim Basha ka bërë ecë jake kur priste t'i kthente një përgjigje, ka bërë ecë jake dhe është konsultuar disa herë me Sali Berishën. Jo vetëm atë ditë, por gjatë gjithë kohës kur kanë qenë ndërkombëtarë dhe ambasadorët, kemi parë lëvizje të tilla që kanë qenë shumë shpeshta në zyrën e Berishës. Po, tash shiko, veprimet politike të një partie janë e drejta atyre dhe askush nuk ka të drejtë që t'i gjykojë. Por ajo që ne shikojmë nga jashtë është kjo që Berisha ka një pushtet të padiskutueshëm mbi Lulzim Bashën dhe në vendimarrjen e Partisë Demokratike. Ajo që ne pamë edhe këtë ditë ishte që Lulzim Basha vendimet e rëndësishme i konsulton me Sali Berishën dhe kjo është zgjedhja e tyre, nuk ka të drejtë askush që ta gjykojë apo ta paragjykojë këtë zgjidhje që ata kanë bërë. E shojmë në një këndvështrim tjetër, është teksuar gjeti të sotme që nuk ka patur në njëra politika shqiptare marveshje të tila. E thëmë trash-trash nësë dëshpreshim kështu, kush doli fituar? Shiko, asë një nuk ka fituar që t'jemi. Do më thëmë, të dy kanë dalë të fituar, edhe Lulzim Basha, edhe Edi Rama kanë dalë të fituar, sepse në Gjermanisht ka një shprehje që thotë, kur një punë mbaron mirë, gjithë shka ka shkuar mirë. Dhe kjo punë s'ka mbaruar ende ama. Jo, ajo që duket deri tashti është kjo, deklarata, nëse do të thonë edhe kjo përmbyset, pastaj ne duhet të gjejmë vend për të. Jo, nuk kam fjalë të negociatë, por të gjithë procesi, sepse ka edhe një moment tjetër i cili ka të bëjë me rezultatin e zgjedhjeve dhe do të shohim se sa do t'i japin dorën, sa do të pranohet ky rezultat. Unë atëherë të paktën gjykimin tim e quaj të mbyllur këtë proces dhe korrekt përpara faktorëve të ndërkombëtar. Jam plotësisht me ju. Demokracia jonë është një demokraci e re dhe ne nuk duhet presim që të bëjmë ato hapa për cilat ëndrrojmë të gjithë, megjithëse kanë kaluar më shumë se një qere kshekut, po për fatë keq ne vuem akoma e ndesë mundjet e demokracisë së brisht. Po kam përshtypjen që kjo marrëveshje, që po negociohet ka gjatë, që i ka ulur dy krerët e partive kryesore politike, cilët kanë shkëmbyer do më akuza nga më të rëndat me njëri tjetër, i ka ulur dhe kanë dy ditë e dy netë që po negociohen, kam përshtypjen që do të kjo marrëveshje do të krijojë mundësinë që të shmang sa të jetë mundur, jo krejtësisht, sa të jetë mundur të shmanget edhe retorika e humsit pas zgjedhjeve të qershorit apo të korrikut, shohim kur do të bëhen ato. E ka kohën e duhur Partia Demokratike për të prezantuar siç duhet në këtë zgjedhje dhe nëse do të marrë ato poste që janë ofruar, pra i mjaftojnë? Besoj që Partia Demokratike nga pikpamja e frymës elektorale e ka krijuar atë, ka 3 muaj që bën fushatë elektorale. Si asnjëherë tjetër, lideri i saj ka qenë në komunikim non-stop para dite dhe mbas dite me publikun, me atë publik që dëgjonte, por kryesisht me mbështetësit e saj. Ai ka quar vazhdimisht. Apo ka zgjidhur target grupe ku ti është referuar, ka qenë mesazhe me intelektualë, sportistë, artistë, e ka kompaktuar Partinë Demokratike. Mbetet për tu parë se sa nga kjo zona gri, se sa nga të pavendosurit janë ofruar Partisë Demokratike dhe që kërkojnë atë ndryshim që si thua ka shpallur edhe Lulzim Basha, por megjithatë mbetet për tu parë programi elektoral i Partisë Demokratike. Unë siç e diskutuam bashkë të shtunën, në fjalimin që mbajti Lulzim Basha përpara mitingut që organizoi të shtunën, ai e kishte konceptuar si një platformë për një fjalim të ardhshëm elektoral, sepse kishte ndarë me bloku ekonomik. A i tha që deklaroj që do të rriste pensione, do të rriste pagat, dhe një tjetër që do të mundëson të gjithë të rinjve që kanë dëshirë të vazhdojnë një shkollë të lartë, do të mundëson të që të registrohesh në një universitet, edhe ata që nuk ishin mundësi financiare. Por, gjithashtu edhe administratës aktuale i ka bërthire që t'i bashkohet të protestave, kështu që ka kjo anë, pra mund t'a shumë... Tashi, këtu ka një gjë. Kjo mbetet për të parë, sepse thirrja që ka bërë Lulzim Basha për të kundërvën qeverisë, duke e paraqitur atë si qeveri që ka shkaktuar kanabizimin e Shqipërisë, si qeveri që është mbushur me kriminele, etj. Pa fund, kjo lloj thirrje, nuk e di se sa mbështetës mund të ketë gjetur, sepse mos harrojmë që edhe Partia Socialiste ka mbështetësit e saj, të cilët në asnjë mënyrë që nuk i... Jo, ka dhe mbështetësi besnik një herë, dhe më pas së shritur sepse është shumë pushtet, kështu që ata kanë punuar dhe për këtë strategji. Unë kam përshtypjen, ky është mendimi im, kam përshtypjen që protesta e vazhdueshme në çadrën e Partisë Demokratike e ka lodhur? E ka kompaktuar Partinë Demokratike me mbështetësit e saj, me fanatikët e saj, por kam unë përshtypjen e ka larguar pak nga, si të thuash, kjo opinioni i pavendosur, nga pjesa e pavendosur e zgjedhësve, të cilët nuk e durojnë dot
retorikën e afërt. Është e rëndësishme kjo, sepse ka qenë element shumë tregues të paktën në zgjedhjet e mëparshme, të paktën. Ata janë vendimtarët në zgjedhje. Mirë, po retorika e ashpër dhe e dhunshme që u përdor gjatë muajve të çadrës e ka larguar disi, mendoj unë, nuk i ka ofruar aq sa do t'i duheshte një forcë politike që t'i kishte si mbështetje, nuk i ka ofruar, po i ka larguar pikërisht zgjedhësit e pavendosur dhe pjesën gri, atë që ndodhet ose që shërben si kushinet, si thua, atë që ndodhet midis krahëve politik dhe që është e pavendosur dhe momentin ose kohën ose preferencën e saj e vendos pikërisht momentet e fundit, por që nuk i afrohet dhe shikon një alternativë e cila përmbush standarde demokratike, zhvillim dhe sidomos është larg gjuhës së dhunës dhe të urrejtjes. Pra kërkon të manipulohet, si thua, në një formë tjetër, jo me anë të dhunës edhe të forcës. Si do ta cilësojmë ose si e keni parë ju takimin e Zotit Meta sot në zyrën e Berishës për 30 minuta? Ishte 5 orë zgjedhje takimi mes Ramës dhe Bashës gjatë kësaj kohe Zoti Meta pra është drejtuar zyrës Berishës. Kjo është vërtet një gjë shumë interesante për të diskutuar. Tashti, për të analizuar një ngjarje një herë duhet të shikojmë se çfarë thon protagonistët e saj. Do të llogarisim edhe atë patjetër. Ilir Meta thotë që kur ka dalë nga zyra ka deklaruar që e takova Zotin Berisha se kam dobësi për të, kurse këtë takim mezi e kam pritur. Pra, ai u tregua që jo vetëm që nuk ka hatërmbetje, si thua, që ai është përjashtuar nga kjo tryez, ai që ka qenë iniciatori për të zbutur tensionet midis Partisë Demokratike, ai që ka bërë thirrje gjithmonë bile nganjëherë edhe duke ju kundërvën kryeministrit Edi Rama dhe koalicionit të cili bënte pjesë, duke i kërkuar atij që të tërhiqet dhe të jepte më shumë hapësirë Partisë Demokratike dhe të jepte më shumë hapësirë edhe kërkesave, të gjenin më shumë hapësirë kërkesat që kishte Partia Demokratike kur ajo protestonte në çadër. Ky njeri pra befas u gjend jashtë kësaj marrëveshje, jashtë natës së madhe, natës së mbrëmshme, edhe sot po ashtu. Në këtë atmosferë ai bën një sfidë, si thua, që shkon edhe takon Sali Berishën. Pra takon, si thua, regjizorin e çadrës, atë që kishte organizuar apo jo, dhe që kishte frymzuar çadrën. Dhe tash si mund ta marrim? Ta marrim si kashillëk për t'reguar që fuqin mund ta kenë këta të dy, po çfarë fuqi e kanë? Ka fuqi Sali Berisha që ta prish këtë marrëveshje? Është pyetja e parë që shtrohet. Kjo marrëveshje a është bërë vërtet pa miratimin e Berishës, pra mund të themi që Lulzim Basha ka shkuar po negocion me Edi Ramën vetë, dhe pa u marrëvesh me Sali Berishën, nuk e besoj që mund të jetë kështu. Ajo që mendoj unë është kjo që ardhja e ndihmës zëvendës sekretarit amerikan të shtetit në Tiranë dhe kushti që ka bënë ai kur ka paraqitur paketën në tavolinë dhe i ka thënë që mbi me këtë paketë ne jemi dakord. Nuk duam asnjë shtesë, përgjigja duhet të jetë po ose jo. Dhe këtë porosi i ka lënë edhe ambasadorit Lu, që përgjigje nga palët duhet të jenë po ose jo. Ky, mendoj unë, ishte fundi i durimit të aleatëve tanë perëndimorë. Dhe pastaj, nuk e di, pasojat për të gjitha ata që do ta kundërshtonin këtë paket, do të ishin serioze, mendoj unë. Lind pyetja, sa efektive ose sa eficiente mund të jetë kërkesat e Zotit Basha, pra postet që i ka kërkuar, institucionet që i ka kërkuar, në proporcion edhe me kohën që kemi në dispozicion, apo është thjesht një tek e plotësuar tashmë për ta bërë pjesë të politikës? Kjo mbetet për t'u parë, por garancia ose qetësia ose ajo që lexohet, ose ajo që u lexua mbrëm nga deklarata që bëri Zotit Basha, është që ai e ndjen veten tashti të garantuar që procesi zgjedhor do të jetë korrekt dhe që maktet që kishte ai janë larguar. Tashi teknikisht se si do të zgjidhen ato, a është e ditur kjo në mënyrë? Marrim në mënyrë hipotetike, pra do të marrim poste të cilat ndoshta ruajnë vërtet votën e lirë, po siç pretendon edhe Zoti Basha, ka rezultat tilla veprime se Zoti ta semër politik do të jetë një emër teknik. Kjo mbetet për t'u parë, sepse ne nuk e dim akoma se çfarë është në thelb, se çfarë do të arrihet në thelb nga kjo marrëveshje, por unë mendoj që në këtë rast, pra me këtë që i është ofruar Partisë Demokratike, i është dhënë një garanci shumë e madhe, sepse ajo ka akses tashti në administratën publike, njësoj siç ka dhe Partia Socialiste, dhe ajo ka mundësi që të kontrolloj, dhe ka mundësi që të verifikoj nga afër që administrata publike, se gjithë problemi ishte ky, që administrata publike, qeveria nuk do të ndërhyjë me format e saj të hapura ose të fshehta në procesin zgjedhor, pra që ajo nuk do ta diktojë procesin zgjedhor.
Pra ai do të ketë njerëzit e ti që do t'jenë brënda sistemit, pra brënda administratës publike, dhe do të kenë mundësi që të vëzhgojnë. Tashti, se sa do e kenë këtë mundësi, si do e realizojnë këtë mundësi, kjo mbetet për t'u parë, edhe nga situasht aftësia që do të kenë persona që do të zgjidhen në qeveri, por edhe nga aksesi që ata do të kenë, sa do t'a kenë këtë akses dhe si do t'a realizojnë atë. Por fakti që ata të dy duken t'i qetë, pra Lulzim Basha është i qetë, është hera e parë që ai del dhe e pranon, do të thotë që marrveshja ka qenë konsistente, ka qenë marrveshje serioze, dhe me sa duket ata të dy janë të bindur që kjo marrveshje do të prodhojë sukses. Dhe çfarë ndodh me imazhin e kryeministrit në tilla raste? E kemi parë sa sportive, kemi parë sa tolerant, edhe ka shqetuar herë pas here, apo brenda limiteve, jo me një gjuhë që... Shiko, Edi Rama u vu befas, në mënyrë të papritur, u vu përballë një situate që nuk ishte ndodhur më parë në Shqipëri, ishte e paprecedent. Mm-hmm. Do me thënë ati u kërkua një zgjidhje e tilë që i kalon të gjitha limitet edhe të gjitha pritshmërit kushtetuese. Ju vendos, dakord, protesta paqësore me retorik të ashpër etj. Etj. Po kushtet, pasaj që ju vun ishin, i kalonin të gjitha pritshmërit. Dhe pasaj, ajo që ndodhi, ishte vërtet e pa imaginushme, kur partia me madhe, opozitare dhe alatët, e saj shpallën që nuk marrin pjesë në zgjedhje, u vetë përjashtuan. Dhe përballë një situatet të tilë, atipike, antisistem, cili do kryeministër, apo jo do të gjendej keq, dhe do të ishte i detyruar që të përfilte çdo lloj opsioni. A do bënte Partia Demokratike, Zoti Berisha, Zoti Basha, lëshime të tilla që bëri Rama në gjykimin tuaj, duke i parë karakteristikat individuale, sjelljet politike? Nuk mendoj që Partia Socialiste do të shkonte deri këtu. Kam përshtypjen që forcat tona politike kanë sjellje tjetër me ndaj sistemit. Partia Demokratike shpesh e shfaqet më radikale, shpesh e shfaqet edhe më me ultimatume, kështu që nga njëherë edhe nuk i shkojnë, si të thuash, nuk i shkojnë sistemit. Partia Socialiste që vjen nga një tradit më e përpunuar, si të thuash, sepse e një politikën, është trashëgimtare, ka pasur aty personalitete që vinë nga Partia e Punës, nga Partia Socialiste, dhe e njohin administratën, dhe e njohin anën burokratike të sendeve. Dhe gjithmonë kanë luajtur me anën burokratike, nuk kanë luajtur me frymën, pra kanë luajtur gjithmonë brenda sistemit dhe jashtë sistemit. Partia Demokratike e quan veten si frymëzues ose si pasardhëse e revoltave, e atyre që i përmbysin, pra që vinë nga jashtë sistemit. Kështu që, prandaj dhe sjellja e këtyre dy forcave politike është e ndryshme. Partia Socialiste duket sikur është më e prirur që të ofrojë kompromis, që të ulet në tryezë, dhe Partia Demokratike duket sikur është e prirur për luftë, e prirur për përmbysje, për dhunë, për revolucion, pra. Me këtë sjellje ka fituar pikë kryeministri? Natyrisht gjatë gjithë kohës. Mënyra si e ka menaxhuar gjithë situatën? Natyrisht që po, sepse gjatë gjithë kohës ai ka qenë ai jo vetëm që ka fituar pikë, por gjatë gjithë kohës ai ka qenë edhe i mbështetur edhe nga ndërkombëtarët. Mos harojmë që ai ndaj atij nuk ka pasur, domethënë s'duam ne na pëlqen, s'na pëlqen ne, ndaj atij nuk ka pasur asnjë qortim nga të gjithë autoritetet ndërkombëtare që kanë ardhur në vend. Mos harojmë edhe një gjë tjetër. Kishte një frazë në deklaratën që bëri Zëvendës Ndihmës Sekretari Amerikan i Shtetit që thoshte: arsyet e opozitës që kërkojnë qeveri teknike janë të paqëna. Vetëm një frazë. Arsyet për cilat proteston, për cilat e kërkon. Ishte pika më e fortë. Ishte pika më e fortë. Janë të paqëna, për ne janë të paqëna. Pra kjo rrezon gjithë kauzën e çadrës, e rrezon në tokë. Pra atë kanabizimin e Shqipërisë kriminal, probleme që ekzistojnë, ne të kuptohemi, probleme që ekzistojnë, por unë kam thënë vazhdimisht dhe kemi përsëritur unë edhe shumë e shumë të tjerë që këto janë probleme të institucioneve të caktuara që merren me krimin, që merren me drogën. Nuk mund të personalizohet dhe nuk mund të nxjihet Shqipëria, nuk mund të shpallet Shqipëria, Kolumbia etj etj siç bëri për 3 muaj rresht Partia Demokratike. Kemi rritur në fund të bisedës, unë falenderoj që ishe me mua në studio. Faleminderit edhe juve. Të nderuar të shikues, bashkë do të ndajemi, këtu shkojmë në publicitet, mos u largoni sepse rikthehemi me edicionin e radhës informativ.